Padia që kryeministri Edi Rama ka bërë ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kaluar për gjykim. Në seancën e sotme të pranishëm ishin vetëm avokatët e të dyja palëve. Kreu i qeverisë paditi liderin opozitës pas një statusi që ky fundit publikoi në Facebook, ku shprehu opinionin e tij se Rama po mbron kupolën e policisë së shtetit për çështjen Babale. Avokatët e Ramës kërkuan dëmshpërblim me vlerën e 1 milion lekëve të reja. Ndërsa mbrojtësi i Bashës, Ledjo Braho, pretendoi se deklarata është bërë në kuadër të publikimeve në media dhe pas vetë deklarimeve publike të kryeministrit.